Gjensila Mërtëza është një nga artistet që ka kapur majën e suksesit, këngëtarja së fundmi ndau me ndjekësit e saj, projektin e saj Bye Bye, në bashkëpunim me reperin e njohur Geto Arselimi. Kujtojmë që muajt e fundit për artistën nuk kanë qenë as pak të lehta, por artistja ka zgjedhur që të mos flasë publikisht për këtë temë, apo mos vallë tekstet e këngëve të saj të fundit. Janë një mënyrë ku ajo porofë ndjekësit e saj. Këngëtarja e njohur Gjensila Mërtëza i bën një falënderim publik psikologës së saj. E ftuar në një klub, këngëtarja shfryzoi rastin të falënderojë njeriun që e pas ka ndihmuar në periudhën në saj më të vështirë, Adelina Pietrën, e cila ndodhej në sallë. Dua të bëj një monolog të vogël. Ndonjëherë që jo të gjithë kalojnë periudha të bukura, por rëndësishme është të kesh njerëz të duhur në krah. Adelina, të falenderoj shumë zemër për gjithçka, për gjithë suportin që më ke dhënë të gjithë rrugtimin tim dhe gjatë gjithë shtazanisë time. Ishte një krah i fortë. Faleminderit shumë, tha këngëtarja. E surprizur nga këtë deklaratë Gjensilës, Adelina e postoi këtë moment në llogarinë e saj në Instagram, duke shkruar në krah: "Faleminderit Gjensila Mërtëzaj, ishte një surprizë e bukur, nuk e prisja."